Disa kanale të hapura mbi trotuar, të shtrira në të gjithë gjatësinë e rrugës. Puseta që mungojnë. Është kjo panorama që shfaqet në disa rrugë pranë lagjes me numër 18 në Durrës, vetëm pak metra larg spitalit rajonal. Është panorama që shfaqet në këtë lagje dhe të gjithë kalojnë, por askush nuk shqetësohet. Këtu trotuaret janë hapur mes për mes nga punimet e fundit e elektrikut që vendosin drejtues në zonë, por ato nuk u mbyllën kurrë, duke lënë lagjen në këtë gjendje. Këtu të hecësh në trotuar duhet të sigurohesh mirë se ku e hedh këmbën. E njëjta panoramë është në disa rrugë që kryqëzohen mes tyre. Pamundësia ekonomike për shumë familje bën që shitja e mallrave të përdorur të shihet rëndom. Pamja është kjo dhe jo shumë larg, por pranë institucionit më të rëndësishëm shëndetësor të Durrësit.